Hadi, pas. Bülbülü. Josh. Şiponya. Yeter. Hadi şot. Ya. Po di tjetër, s'po mbjen mend. Do me thonë, s'po të sa... Po bjen po pak emocione dhe për qatë arsye. Si do mos me ti, si po të akumë. Ja, mre, mos marë emocione, mos vaj gore. Emocione s'ka duhet me unë. Po tjetër, moca. O ku e gjetë këtë moco vloj? Sora! Sora, që po një anë njejta? Let, ade! Nont, nont! Nont! Tjetër... Së di mini! Ils vont miner. Encore des crêpes. C'est bon là. Allez go. Allez go. Et qui? Nistiker, humë si fitan. E ki Nistiker gjurim dhema. E ki në pen humë si fitan të emisionin. Edhe që pije një kafe. Ashtu tamo me kon kjetë dhe ngot në zetë tamo me pije. A pesha një prins kafe e trejnë një. Prez për plok tani kur t'ki qenë. Falimin tjere qëmë. Hajde tungë tungë, kallio bukur. Të shuhen, po vazhdojmë.